Ua, ky si Ronaldo i ka prej flokta? Se Ronaldo, që kun a di që kun Gjakova mas luftës? Jo, të po. No. Po, jem dalu, ne kum pas po. E ka pas pru KFOR italian. No. Aman edhe. Atër pas ka pas famë shumë. Që ato jo kon top, ajo kon të Ronaldo, lujt, që thash, si me na pas pru Cristiano Ronaldo, që thash. Se ju qysh në Gjakova orë qaja, e që kërim Gjakova i bë. KFOR italian e ka pas pru. Pse? Nuk e di. Me na vizitu mas luftës fill, si Jetë, qyteti ua, që ke, u kon një djegën mas shumë ti, me të vranë mas shumë ti. Ka pas qytetar mas shumë ti. Po, Gjakova ka pas. e unë e kum pas po, u kon me kësi, me tenkat italianëve, a disa të përcjellin e ka pas. Ja, Ronaldo, unë e kërëm konë i vogël, e moj men, ju fans. Unë e kum po. pas po, u kon i dopt, jo që tash të shutrash. Ti se mund men edhe se është pak gjeneratë edhe në tjetër. Nështë e mund men kështu, amo i kum shumë i vogël. Unë shumë e kom pas dashtë. O.